Flamur Noka ka dhënë një arsye, thotë Spahiu, pak më herët ka dhënë një arsye. Një prej këtyre arsyeve është që partia, pra Edi Rama, ka për qëllim që të nxjerrë Partinë Demokratike si një faktor destabilizues në sytë e ndërkombëtarëve. Por këtu nuk urra Edi Rama që të nxjerrë PD-ja faktor destabilizues. Pati incidente. Logjika e flamurit. Me idenë që pati incidente në këtë protest. Që të rrihet Berisha, të rrihet Berisha që dali PD-ja destabilizuese nuk funksionon. Pra, kjo ngjarje ishte për dëmtuar një person, Edi Ramën. Për të dëmtuar një parti, Parti Socialiste. Për të dëmtuar Shqipërinë në të vetme ditë historike në 32 vitet demokraci që ka pasur. Pra, dëgjoni. Në 32 vite është rrahur çdo politikan në Shqipëri, me fakte, me prova. Kam përjetuar personalisht kur punoja në drejtësi si gjyqtar në vitet 90, rrahjen e Fatos Nanos në dhomat e izolimit në burgjet e Tepelenës. Është rrahur Fatos Nano kryetari i opozitës. Është rrahur Edi Rama në vitet 95-96. Dhe sot mban mjekër se i ka Noflën dhe faqen qarë për të mbuluar plagët e levave që ka pasur këto e 25 vite më parë. Është rrahur Skënder Gjinushi, është rrahur Pascal Milo, është rrahur Arbeni Malmi, është rrahur Pandeli Majko, është rrahur Gens Polo, është rrahur Blendi Gonxha, është rrahur çdo rival politik i Sali Berishës në 32 vite. Por do thoni ju, a ishte sot karma që ti kthehet mbrapsh gjithë ajo politike dhe unës që ka kryer Berisha ndaj kundërshtarve politik, unë nuk mendoj se sot u mblodhen kundërshtarët politik të Sali Berishës për të hakmarrë ndaj ti për dhunën që ai ka përdorur 32 vite ndaj rivalëve. Nuk